është në atë mënyrë se nuk fitoj asnjë kushjene. Ju kjo një kushjene. Në shta njëra që që ke thonë neve nga ka prejkë, për no. Oke, ka mundësi, po, është në shta dhe reagim ju që jeni që një mëjtë të shto, edhe ju ka një njëre. Shumë interesant në shta. Në herë kështu që apë do këtë vetja, është, right? Shumë do këtë vetja. Hajde, rëp, të dirim të dhëmë jashtë. Kërë shumë ndërtejet personalisht, absolutisht, po vishë që ato komente më kanë dobi. Negative. Bombe, bre. Edhe mu njajti mu ke duk, valla. Una? Adim se. Se? Mu mu ka duk që për tuk të shme fol. Una? A tuk është fol azem? Se, adin që shme ka fol azem e kështo? Kështo? Jo, azem jashtë pak e tërë shumë fillu. Ah, okej, okay, komu se. Jo, una... Që për që për tuk të shme fol. Për respekt. Ah, okej. Son me ty, a bu në najma bërë? Sot pak a shumë najma bërë. Sot e kina gjithë kuar me bu më bërë. Bombe, bërë. Qa jetë bërë? Nga, për një me nga krejtje nga këtu pasë. Kush veshët që është të një ase? Kush u ka veshë? Jo, jo. Jo, jo, ti, jo. Të ta është poshë.